Kryeministri Dimitar Kovacevski dëshiron të besoj se bëhet fjalë për një lëshim të paqëllimshëm pasi dje kryeministri bulgar Kiril Petkov preu fotografinë e takimit të tyre të përbashkët me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken në konferencën e sigurisë në Munich. Veqe imashe vqera izjeva o strana na pres... Qyshdje pres shërbimi, qeveritar bulgar tha se bëhet fjalë për një lëshim të paqëllimshëm. Ne me kryeministrin Kiril Petkov patëm një komunikim të shkëlqyeshëm në konferencën e Munichut. Dua të besoj se përgjigja që është dhënë nga pres shërbimi qeverisë bulgare është e vërtetë dhe do të vazhdojmë me komunikim. Fotografinë plot fillimisht në Facebook e publikoi kryeministri Kovacevski, duke shkruar se ka patur një takim miqësor me diplomatin amerikan Antony Blinken gjatë kohës së fjalimit të zëvendës presidentes amerikane Kamala Harris. Kryeministri bulgar Kiril Petkov gjithashtu në Facebook ka publikuar fotografinë e prerë duke shoqëruar edhe me foto tjera, duke shkruar se eliminimi i korrupsionit është një ndër prioritetet e gjithë komunitetit demokratik dhe shërbimeve të sigurisë. Por gjatë ditës së sotme, kryeministri bulgar Kiril Petkov përmes një postimi në Facebook ka publikuar se askush nuk do të mund të ndalë atë dhe kryeministrin e RMV-s Dimitar Kovacevski që të shënojnë progrese në marrëdhëniet me Sofjes dhe Shkupit. Për shumicën sipas kryeministrit bulgar Petkov, këto fjalë tingëllojnë si ëndër, të tjerë organizojnë provokime që kjo mos të ndodhë, kurse të tretët nuk dëshirojnë stabilitet të Ballkanit, ka shkruar Petkov në Facebook. I'm not the one that I